tani në skenën e festivalit do të vije ansambli artistik Benda. Me pikën e parë do të paraqiten me melodime instrumenta popullore. Pastaj vijnë me këngën e titulluar Djemt e Shqipës. Vijnë me valle dyshe burrash të krahinës së Bendës. Bastarqja e vjetër, Qemanja Trish, Qemanja e Vogël. Dhe kanë edhe një pikë tjetër, një kolazh vallosh me çifte tele. Nën duar trokitje tuaja, ansambli artistik Benda në skenë. Вот это вот. А вот это вот.